Pra sot në mesdit, në thellësi të territorit të Republikës së Kosovës, në zonën kufitare të veri të vendit, dyshohet se një sitet speciale të Serbisë në formë të organizuar kanë kidnapuar tre zyrtar kufitar patrullues. Pra dua ta theksoj se ka ndodhur një kidnapim klasik nga forcat serbe. Policia e Kosovës dëshiron të theksoj se njësia policore patrulluese e kufirit ka qenë me detyrë zyrtare në pikë statike në vendin e quajtur Tresave apo Bare, pra thellë brenda në territorin e Republikës së Kosovës. Të njëjtit kanë qenë duke kryer detyrat e tyre zyrtare që të parandalojnë kalimet ilegale, që të parandalojnë grupet kriminale të shfrytëzojnë rrugët ilegale në atë pjesë, që të parandalojnë grupet kriminale të kontrabandojnë dhe të shtyjnë malla të ndryshme në Kosovë, përfshirë edhe dyshimet për armatim në atë pjesë. Zyrtarëve kufitar kanë parë se në afërsi në atë lokacion kanë policia Kosovës përveç dërgimit të njësiteve në teren, kanë njoftuar edhe gjithë mekanizmat vendor dhe ndërkombëtar, kanë njoftuar edhe KFOR-in në mënyrë që të bëhet presion që zyrtarët policor të kthehen sa më parë dhe të lirohen të kthehen në policinë e Kosovës. Policët tonë janë policë patrullues. Ata janë paqëruajtës. Ata janë zyrtarë të cilët zbatojnë ligjin. Ata janë në shërbim të vendit dhe të gjithë qytetarëve pa dallim. Ata janë familjarë, janë prindër dhe presin që fëmijët e tyre të kthehen në shtëpitë e tyre. Naglašavam da je Republika Srbija ozbiljna država i da pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova ni u jednom trenutku nisu prelazili, nisu bili blizu administrativne linije, te samim tim nisu prekršili rezoluciju 1244 kao ni vojno-tehnički sporazum. Niti su preduzeli nijedan protivpravni akt prilikom postupanja prema uhapšenim licima. Policija će u saradnji sa nadležnim tužilaštvom nastaviti dalje rad.